Figurat më të spikatrat të futbolit shqiptarë bën bashkë në mbrëmjen galatës zhvilluar në Hotel Tirana nga Federata Shqiptare e Futbolit për vitin 2018. Gjithashtu në këtë event prezent ishin edhe personalitete nga fusha të ndryshme, ndërsa nuk munguan çmimet dhe trofet. Disa ish futbollistë janë nderuar me medalje për kontributin e dhënë në sport, por edhe lojtarët aktual janë vlerësuar me çmime individuale. Lorenz Trashi u shpall futbollisti më i mirë i vitit në kategorinë superiore pas performancave të shkëlqyera me ekipin e Partizanit. Në fjalën e tij, mbrojtësi i majtë u shfaq i lumtur për trofeun individual. Falenderoj gjithë kapitenat e Superligës së parë dhe gjithashtu dhe trajnerët që kanë vetuar për këtë çmim. Gjithashtu të shkëmbullëtar me shokët e ekipit dhe pa ata nuk mund të merë dhe të çmim. Me Gjidot që u shpa futbolistja më e mirë, sulmuesja e Vllaznis dhe ekipit kombëtar u vlerësua me çmimin prestigjioz pas një sezoni të shkëlqyer me Kuqe Blut, por edhe me ekipin kombëtar. Është një çmim që më veçan për mua, pasi më motivon më tepër që të punoj më shumë të ardhmen, dhe që nëse më shumë gola, si në Vllaznin, ashtu edhe me ekipin kombëtar të emrave. Gjyqtari i vitit u shpall Enea Jurgji pas arbitrimit në kategorinë superiore Ligën e Kombeve, si edhe në fazën e grupeve të Europa League, duke u bërë arbitri i parë shqiptar që gjykon në këtë kompeticion. Me titullin Nderi i futbollit shqiptar u dekoruan Qamil Teliti pas vdekjes, Perlat Musta dhe Edvin Murati. Me titullin e lartë Legjenda e futbollit shqiptar u dekoruan Genc Tomori, Osman Mema dhe Agim Sanaj. Ndërsa me plakat janë vlerësuar 5 personalitete të futbollit shqiptar, si Ferit Borshi, Kastrio Tysi, Ardian Popa, Dashnor Bita dhe Vladimir Skuro.